Grupi parlamentar Listë Dëmës me anë të interpelancës kërkoi përgjegjësi morale dhe dorëheqjen e Todorovit nga funksioni. Sipas partisë opozitare, problemet sistematike dhe kaosi i përgjithshëm në shëndetësi ka rezultuar me pasoja tragjike për qytetarët. Deputetja Jagoda Shahpaska nga Listë Dëmëja ju drejtua ministrit duke kërkuar përgjegjësi për rastet e vdekjes dhe siç tha, për kushtet e këqija për mospasjen e strategjisë zhvillimore, për mos realizimin e kartelës shëndetësore, për pagat shëndetësore, për dinjitetin e humbur të mjekëve dhe për ikjen e specialistëve jashtë vendit. Zova da vi go kajëm, kredibilitet mi da doa. 9-godishnata Tamara. Kredibilitet për të kërkuar këtë madha 9-vjeçara Tamara, 7 zënë që vdish në spitalin e Gjevgjelis dhe foshnja e saj e palindur. Më pas 7 zënë në Tetov, 7 zënë në ginekologjin e Shkupit, foshnja e sa polindur në Veres. Këtu janë edhe gratë e shutkës, të cilat në shikullin 21 nuk kanë ginekolog. 60-vjeçarin nga manastiri i helmuar me dezinfektues. 36.000 pacientët me insulin, 1.440 pacientët në dializ dhe barnat e lira jo cilësore. Ministri Todorov tha se nuk do të bie prej e truqeve politike të opozitës dhe intervelancën do të arsyetoj me numrimin e projekteve të sukseshme në shëndetësi. Në fjalimin e ti, a i numroj spitalet e renovuara, aparatet e blera, si edhe mjekët e dërguar për trajnim jashtë vendit. Nema të dozvolam da padnam Nuk do të lejoj që të bie prej këtyre truqeve të dopta politike që vinë nga matrica juaj politike, që vazhdimisht i praktikon dhe i zbaton. Do të flas për projekte të shumta, do të filloj me kardiokirurgjinë shtetërore, e cila në Maqedoni pas shumë viteve premtim, pas 35 viteve u themelua dhe fillon me punë. Deri tani janë realizuar 130 operacione të hapura në zemër dhe një numër i madh kontrollesh ambulantore. Projekti i kardiokirurgjisë për fëmijë funksionon në mënyrë të suksesshme. Me që rast, rreth 50% të intervenimeve janë bërë nga mjek Macedonas, me pjesmarin e kardiokirurgëve më të mirë për fëmi nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Për interpelancën e dorozuar, deputetët duhet të vendosin deri në mesnatë.